Përshëndetje të dashur. Si çdo ditë në ABC News, neve jemi në ushtrimet, në ambient, ju në shtëpi dhe neve në ambientet tona. Sot neve kemi përgatitur disa ushtrime për fëmijët, pasi fëmijët janë larg ambienteve sportive, larg shkollave dhe besoj që çdo fëmijë do jetë tani pranë ekranit. Unë këtu afër kam një vajzë bukuroshe që quhet Alexa. Shumë emër të bukur. Faleminderit. Çfarë shkolle je? Bravo. Ma aktivitetin sportiv je marrë gjithmonë apo sot e ke për herë të parë? Jo, nuk e kam për herë të parë. Jo, bravo. Atëherë neve të dyja do fillojmë ushtrimet. Fillojmë ushtrimin e parë. Kemi distancën. Mund të jemi me gjyshin, me mamin ose me babin ose edhe me vllajin ose me motrën. Fillojmë ushtrimin e parë. Këmbët i kemi të hapura pak më shumë Aleksin, bravo. Dhe ngrejmë duart. Dhe i luajmë, bravo, bravo, kokën drejt, vazhdojmë. 30 sekonda, duart lartë dhe i tundim, bravo, Aleksia, bravo, bravo. 30 sekonda, i ulim duart, qetësohemi, marim frym, vazhdojmë ushtrimin e dytë. Këmbët përsërit pak më të hapura se supet, bravo, trupin drejt, si që kemi duart, para i ulim poshtë. Poshtë, bravo. Jo, vetëm i ulim këtu, qëndrojmë. Kokën drejt, vazhdojmë. 30 sekonda, ulemi dhe pak. Bravo, shumë mirë. I tundim duart, ulemi dhe pak. Bravo, bravo. Marim frym, vazhdo. 30 sekonda pun, 30 sekonda pun. Marim frym, 10 sekonda pushim. Qetësohemi, ulodhëm? Jo. Bravo, shumë mirë. Vazhdojmë ushtrimin për sëri. Qetësohemi, pozicionohemi dhe vazhdojmë prapë. 30 sekonda punë, vazhdojmë. 10 sekonda pushim. Ushtrimi tretë, pozicionimi i këmbëve si që jemi, trupin drejt. Dorën e djathë, bravo, shumë mirë. E ngrejmë lartë, dorën tjetër në bel, të mbështetur, shumë mirë. Vazhdojmë, rotullim, drejtë. Drejt, vazhdojmë, 30 sekonda, vazhdojmë, trupin drejt, bravo Aleksia, bravo, dorën në bel, vazhdojmë, 30 sekonda ushtrimi, 10 sekonda pushim, vazhdojmë, shumë mirë pozicioni, këmbët pak më të hapurat, dora e djathë në bel, e majta, vazhdojmë, brapa rëtullim, trupin drejt, rëtullim, dorën e majt. Koka para, shikojmë para, shumë mirë, vazhdojmë, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim, bravo, shumë mirë. Qetësohemi, 10 sekonda pushim. Fillojmë ushtrimin tjetër, pozicionin si qemi, këmbët, dorën e majt në mes, e djathta e ngrim, dhe mbrapa, e rëtullojmë, mbrapa, shumë mirë, bravo, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim, vazhdojmë ushtrimin, e rëtullojmë, bravo, Alesja, bravo, super, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim, fillojmë, hapim këmbët, dora e djathë, e majta, mbrapa, vazhdojmë, koka drejt, vazhdojmë, e rëtullojmë, mbrapa dorën e majtë, 30 sekonda punë, 10 sekonda pushim, vazhdojmë, hapim duart, këtu duart, më poshtë, aty, bravo, si qemi, dora djathë, kap këmbën e majtë, qëndrojmë, marim frym, qojmë, avash, qëndrojmë, dora majtë, këmba djathë, qëndrojmë, qëndrojmë, këtu, kokën para, qojmë, drejt, me duart e hapura, ulemi, qëndrojmë, marim frym, qojmë, bravo, këmba tjetër, qëndrojmë, marim frym, me undë, qojmë, duart të hapura, bravo, vazhdojmë, qojmë, 30 sekonda punë, 10 sekonda pushim, 3 herë, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim.
Okej, këmba e majtë, dora e majtë, këmba e majtë. Vazhdojmë. Qëndrojmë, e të rejqim, e të rejqim, të rejqim. Vazhdojmë 30 sekonda, 30 sekonda. Marim frymë ndërko me undë dhe nxjerrim me gojë. Marim frymë Aleksia me undë dhe nxjerrim me gojë. Bravo, 30 sekonda punë, 10 sekonda pushim. 4 herë, përsërisim, përsëri, këmbën e djathtë. Marim frymë me undë, Aleksia, dhe nxjerrim me gojë. Fillojmë ushtrimin tjetër, të fundit për sot. Vrapim, në vëmë, këtu. Bravo, Duart, super! Një atlet e vërtet, Aleksia. Vazhdojmë, 30 sekonda. 30 sekonda punë. 10 sekonda pushim, shikojmë drejt. Dhe vazhdojmë. Bravo, Aleksia. Bravo. Këto ishën dhe ushtrimet për sot. Na besim ju bashkë me Aleksën. Shihemi nesër.